Ndonëse po bëhet gati një vit nga tërmeti 26 nëntorit, në Bubq banesat vijojnë të jenente në gjendjen e shkaktuar nga tërmeti. Gjatë një vizite të ish deputete së Partisë Demokratike Oriola Pampuri, shumë për banorëve u shprehen se janë ende në pritje për të mësuar se çfarë do të bëhet me shtëpitë e tyre. Si e shihni vetë, edhe për tërmetet, ka që kanë artë fillim tërmetet, ka sa e ka nënë mujtë të më zhvitin, su ka pak u shmo, asë ga bashkia, asë ka komuna. Ne vejetojmë me atë kontinjerë që ne i kanë sjellë, por me kushtet vështire. Dhe të shisë s'kina pa gjo, për shumë që me arë me thonë se do botë këtu, do botë atje. E njëta situatë është dhe në familjen e Martinjakut. 7 antarët e saj jetojnë në çadër. Përmes disa fondacioneve ai kishte arritur të siguronte ndërtimin e banesës, por sipas Jakut, institucionet shtetërore janë kthyer në pengesë, pasi tek bashkia i kanë kërkuar 5000 euro për lejen e ndërtimit. Ratën meti edhe më shkatroi shtëpinë, edhe merr komuna. Do të marrësh inxhinierin. Shkruaj për inxhinierin, inxhinieri nuk merri. Edhe më tha mua nuk marr dhurtë nga ti, marr nga kryetari i komunës. Tashti mua më than ca fes, mi fjalë, që mund të ndihmojmë për shtëpi, do mi lejë ndërtimi se inxhinierin dhe ustallarët i bëm nga jashtëtetit. Shko atje në bashki e thatë ne nuk na ka prozë zyrtare, lejë ndërtimit bë 5000 euro.